Të nderuar koleg, ju lutem mund të ftoj median, nëse ka media përjashtë. Të nderuar koleg, së pari ju falënderoj për organizimin e mbledhjes së dytë të Komisionit hetimor. Agenda parlamentare është shumë e ngjeshur, po arritëm që të gjejmë kohën dhe të diskutojmë sot për rregulloren, për të kaluar ngërçin për rregulloren në mënyrë që të fokusohemi në javët në vijim tek fillimi i procesit të hetimit. Përpara se të fillojmë mbledhjen, unë dua njëkohësisht të njoh anëtarët e komisionit dhe me urdhrin numër 255 të sekretarit të përgjithshëm, të cilin në fakt unë u njoha vetëm mbas mbledhjes së komisionit, ku ky komision do të ketë në mbështetje të tij njëkohësisht edhe një sekretari teknike që do të përbëhet nga dy këshilltare, zonja Antonela Veshi, zonja Manjola Merlika dhe nga zonja Ermira Koka, e cila do të jetë sekretare. Duke mirëkuptuar ngarkesën si tonën ashtu dhe të stafit të kuvendit, duam që t'i falenderojmë edhe për faktin që kjo është një periudhë e ngarkuar për të gjithë. Sot në rendin e ditës ne kemi diskutimin dhe miratimin e rregulloren, të cilët e transmetuam nga mbledhja e kaluar. Ram dakord që zonja Dhurata Çupi dhe nën kryetaria e komisionit zonja Felaj do të diskutonin me njëra tjetrën për të rënë dakord për ndryshime në rregulloren e brendshme të funksionimit të komisionit hetimor. Unë dua t'ja jap së pari fjalën zonjës Felaj dhe pastaj zonjës Çupi dhe pastaj fillojmë dhe diskutimin. Faleminderit. Faleminderit zonja kryetare. Në fakt sipas asaj që ne ram dakord në mbledhjen e parë të këtij komisioni, kemi pasur një takim dje me zonjën Çupi në ambientet e kuvendit të Shqipërisë dhe kemi folur për qëndrimet që kemi rreth rregulloren. Unë besoj që kemi pasur një dakordsi për të bërë një korrigjim për pikën 4 të nenit 7, ku thuhet mbledhja thirret jo më vonë se 48 orë para, pra të shkruhet mbledhja njoftohet si rregull jo më vonë se 48 orë para. Dhe është e qartë sepse është një rregull që ne adoptojmë nga rregullat që kanë komisionet parlamentare, pra kur rendi ditës të paktën njoftohet 48 orë para. Dhe kjo është një, përveç se është konform rregulloren e kuvendit, sipas cilës duhet veprojë edhe ky komision parlamentar, nga ana tjetër na lejon mundësi ne që në varësi të informacioneve që do mbledhim dhe mënyrës se si do të zhvillohet i gjithë ky hetim parlamentar, të mos e kufizojmë veten me lënien mbledhjes çdo 48 orë. Pra, thjesht nga përdorimi i fjalës thirret. Shpresoj që kjo është logjike dhe është e drejtë. Nga ana tjetër, unë i sugjerova zonjës Çupi, po mbas bisedës që pata me të, unë mundova që ta rishikoj edhe unë qasjen time ndaj rregulloren edhe ndaj edhe si pasoj një bisede që ne patëm në fakt dje me antarët e mazhorancës që janë pjesë e këtij komisioni, edhe dua që të bëjë një përmbledhje të 2-3 paragrafëve që unë mendoj që duhet i shtojmë në përmbajtjen e rregulloreve dhe këto paragraf nuk janë paragraf që janë pjesë ndë një interpretimi, por janë thjesht paragraf të marë, dy nga kodi procedurës penale dhe një nga ligjit për komisionet e timore. Ideja është kjo. Rregulloria që ne adoptojmë, natyrisht është një rregullore që ne për lehtësi pune e morëm si një rregullore që ka miratuar dhe një komision tjetër hetimor parlamentar. Por natyrisht nuk ka asnjë gjë që ne na detyron, o them në parim, që ne t'i referohemi asaj në kuptimin që kjo t'i ishte kushtetuta apo kodi apo diçka tjetër. Pra çdo komision ka specifikën e vet të punës. Sidoqoftë ne adoptuam këtë rregullore dhe ram dakord që ky do të jetë objekti i punës sonë për mbledhjen e sotme. Dhe unë mendoj që duke shtuar 2-3 rregulla në rregullore, ashtu si unë shpreha, ne krijojmë setin e plot të rregullave më të hasura që do të na duhen gjatë administrimit të punës në këtë komision. Dhe në vetvete në fakt edhe rregulloria e komisioneve këtë ka esencën e rregullave që nuk janë shpikur, por një pjesë e tyre janë marrë nga ligji për komisionet hetimore, një pjesë e tyre dhe kur them janë marrë, e kanë fjalën janë marrë motamo, fjalë për fjalë. Një pjesë e tyre janë marrë nga kodi procedurës dhe janë vendosur në rregulloren e komisionit. Me qëllim që dhe anëtarët, të cilët jo domosdoshmërisht duhet të kenë të gjithë backgroundin e të qenit jurist,
nuk ka pse të përhapen në disa ligje, në kod, dhe të kuptojnë se kush është rregulli që duhet referohen. Pra e kam të gjithën për lehtësinë e punës. Kështu që për pikën 8 të rregullorës, unë po i them në parim, procedojmë me radhë apo ok, jo thash për nenin 7 një herë dhe pastaj për këtë apo do të po i them të treja dhe më lejoni që ta mbyll, se nuk dua që të jemi gjatë sepse nuk shoh që ka vend që të bëjmë debat, domethënë mund ta gjejmë dakordsin fare lehtë. Më kuptoni edhe një herë, ideja ime është që rregullat që do na duhen më së shumti ti kemi në rregullore dhe të mos hapim kode dhe të mos i kujtojmë njëri tjetrit që shikoj se ligji thotë të, se kodi thotë të. Në nenin 8 të rregullores, në pikën 2 të tij, flitet për komisionin që merr vendime të ndërmjetme dhe vendime përfundimtare. Unë do desha që ne të shtonim edhe për kufizimin që ka ligji për komisionet hetimore për vendimet e ndërmjetme, që është në nenin 2.7. Pra vendimi ndërmjetëm është vendimi i komisionit, i marrë sipas të ligjit në çdo fazë të hetimit. Për ndërmarrjen e procedurave të mëtejshme të hetimit, të pyetjes së dëshmitarëve, të thirrjes së ekspertëve, kërkimit të informacionit dhe dokumenta zyrtare që nuk përmban asnjë konkluzion përfundimtar. Më bën sens që përpara se të flasim për vendimet e ndërmjetme në rregullore, të kemi edhe për kufizimin e vendimeve, sepse do të jenë vendimet më të zakonshme me të cilat do operohet në zhomledhje. Dhe marrja e vendimeve të ndërmjetëve nuk do të thotë që domosdoshmërisht gjithmonë ato merren me votim, sepse ka një sër vendime, siç është thirrja e dëshmitarëve që nuk merren me votim, sepse ligji thotë që çdo antar ka të drejtë që të kërkojë thirrjen e dëshmitarëve. Dhe dy paragraf të tjerë. Bravo. Që unë do desha t'i bëni pjesë të rregullores së kuvendit, të rregullores së këtij komisioni, lidhen me nenin 18 të rregullores, ku flitet për organizimin e seancave për të dëshmuar, sepse natyrisht kjo do jetë edhe thelbi i këtij hetimi, pyetja e dëshmitarëve do jetë veprimi më i shpesh që do kemi në këtë hetim, përveç administrimit të dokumentave të ndryshëm. Unë kërkoj që në nenin 18, në paragrafin e 3, ku flitet për dëshmitarin, pra dëshmitari informohet në mënyrë të posaçme për të drejtën për të refuzuar dëshminë në rrethanat që përcakton paragrafi 2 i nenit 157 dhe 158 të Kodit të Procedurës Penale, të vendosim dy nene që do të na ndihmojnë në punën tonë ose dy paragraf që unë po i lexoj nga Kodi i Procedurës Penale. Paragrafi që mendoj që të vjet tu është ai i nenit 153, paragrafi 3. Dëshmitari pyetet për fakte të caktuara. Ai nuk mund të dëshmojë për çka flitet në publik dhe as të shprehë vlerësime personale, në përjashtim të rasteve kur ato nuk mund të ndahen nga dëshmia për fakt. Pra do jetë një rregull që do na duhet në punën tonë. Dhe rregulli tjetër që unë mendoj po ashtu të shtohet në rregullorin e komisionit, ka të bëjë me një rregull të sankcionuar në paragrafin e 2 të nenit 157 Kodit të Procedurës Penale, detyrimet e dëshmitarit, dhe ky rregull thotë: dëshmitari nuk mund të detyrohet të dëshmojë për fakte nga të cilat mund të linte përgjegjësia penale. Ky është një parim kushtetues në fakt, përpara se sa të shprehë në një rregull të Kodit të Procedurës Penale. Kështu që unë shpresoj që të kemi kuptimin tuaj, sepse nuk ka asnjë qëllim as për të zgjatur mbledhjet, as për të krijuar retorika pa kuptimta, as për të bërë debat mbi çështje që janë të ligjit dhe për të cilat sigurisht ne duhet të jemi të kujdesshëm që t'i respektojmë. Por tash, futja e këtyre dy elementëve do t'a përmirësonte rregulloren në kuptimin e përmbajtjes, do t'na vendoste në dorë ato setin e rregullave që janë më të domosdoshëm, do t'na evitonte debatet dhe diskutimet për adresime, shikoj se nuk e ke këtë rregull në rregullore, por e ke në kodin e procedurës dhe ai të detyron. Që këtë e dim të gjithë dhe bim dakord. Kështu që shpresoj që ta kem miratimin tuaj që me këto ndërhyrje në rregullore, me këto përmirësime, po themi, të përmbajtjes së rregullores, ne të mundemi që të procedojmë normalisht në mbledhjen tjetër të këtij komisioni. Faleminderit. Vetëm një koment dhe doja ja fjalën zonjës Çupi për pjesën përmbajtësore. Së pari, unë me konsensusin e dy palëve caktuam një relatore nga ana jonë dhe ju vetë propozuat relatore si njohëse e mirë e rregullores dhe e ligjit, për të rënë dakord paraprakisht me zonjën Çupi për këto çështje.
Un personalisht, por dhe zonja Çupi, ajo do të flas, po njihem me këto propozime tani. Nuk jemi njohur në 48 orët e kaluara me asnjë nga propozimet tuaja. Mbas kërkesës time të përsëritur, dhe nuk po them se sa përpjekje kam bërë me zonjën Çupi, çdo një orë kam pyetur, a kemi ndonjë feedback nga përfaqësuesja e Partisë Socialiste zonja Felaj, dhe gjatë gjithë kësaj kohe që nga mbledhja e kaluar deri më sot, më ka thënë vetëm për një propozim tuajn, për cilit ju keni diskutuar dhe nuk keni rënë dakord, dhe çdo gjë që un po dëgjoj tani, ndoshta zonja Çupi mund të më korrigjoj, është e re për mua. Do ishte normale që ne këto gjëra ti kishim diskutuar paraprakisht dhe të kishim rënë dakord paraprakisht ashtu siç vendosëm në mbledhjen e kaluar të komisionit. Ky është një koment i përgjithshëm, por un do t'ja jap fjalën zonjës Çupi për të zhvilluar njëkohësisht edhe disa argumenta në lidhje me çështjet që u ngritën. Faleminderit zonja Tabaku. Është e vërtetë që jemi takuar me zonjën Felaj dje në orën në gjatë seancës parlamentare. Spari ka qenë qëndrimi, besoj edhe i Partisë Socialiste, sepse ka qenë një dakordsi, qëndrimi përbashkët që kjo ishte një rregullore, cili Komisioni hetimor paralel i hëngri 4 seanca, pra u shpenzuar 4 seanca për të miratuar një rregullore që do të unifikonte parimisht gjithë punën e komisioneve hetimore gjatë kësaj periudhe. Së dyti ligjvënësi e ka përcaktuar qartë në 24.2 në zbatim të ligjit për organizimin dhe funksionimin e komisioneve hetimore të kuvendit që duhet një rregullore e komisioneve hetimore. Rregulloria është miratuar, ka funksionuar dhe po funksionon në komisionin paralel dhe nuk mund të ketë në zbatim të një ligji që është miratuar nga ky institucion për fat të mirë. Dhe rregulloria që me cilën diskutohet është po nga ky institucion, nuk mund të ketë në zbatim të ligjit, në zbatim të një dispozite ligjore, rregullore të ndryshme nga njëjti institucion. Këto janë parimet bazë të profesionalizmit tonë. Pra, ka një rregullore që është miratuar me dakordsi politike, por edhe profesionale në zbatim të ligjit. Kjo rregullore është funksionale dhe po punohet nga një komision paralel dhe e vetmja gjë që duhet kishte diskutim ishte thjesht për ta konkretizuar, për të vendosur titullin e rregullores ku ne kemi rregulluar rregullore e brendshme e komisionit hetimor për kontrollin e ligjshmërisë së veprimeve të organeve publike në procedurat për ndërtimin dhe administrimin e impianteve të trajtimit të mbetjeve urbane. Asgjë tjetër nuk mund të ndryshohet sa i rregullore, sepse është rregullore e miratuar nga ky institucion, në zbatim të ligjit të miratuar nga ky institucion dhe nuk mund të ketë në zbatim një ligji dhe në zbatim të njëjtës dispozite ligjore disa rregullore, sepse kjo është pasaj na kthen qesharak. Të jemi sinqert, po, e diskutuam nenin 7 dhe në një moment ndoshta dukemi ose kemi qasje profesionale dhe harrojmë ato hilet politike. Pika 4 thot mbledhja thirret jo më vonë se 48 orë. Zonja Felaj propozoi të ndryshohet, pra mbledhja thirret si rregull. Pra zonja Felaj propozon të shtohet fjala si rregull. Përse bëhet kjo? Kjo bëhet, po pra, njoftohet si rregull. Po pra pikërisht. Dhe kjo, pra e para për të qëndruar parimit, që kjo rregullore nuk duhet të ndryshohet në asnjë pikë dhe asnjë presje, sepse është e njëjta rregullore që përpunon komisioni tjetër hetimor në të njëjtin institucion në zbatim të një ligji të miratuar nga ky institucion. Por dhe sikur do tentonim ta ndryshonim, kjo është një tendencë për të shtyr afatin. Nëse ne duam ta thrasim këtë 48 orë, ju do të keni tendencë të shtyni afatet dhe mos i votoni mbledhjet në mënyrë periodike dhe sa më të shpejt, në mënyrë që të shtyni punën e komisionit, kështu që dhe kjo nuk jemi dakord. Ndërsa për nenin 8 pastaj, ajo s'kishte asnjë lloj qasje të përbashkët, në zbatim ka ligje përcakton qartë tek përkufizimet, terminologji në vendimin ndërmjetëm dhe në zbatim të përkufizimit, neni 8 është zgjeruar sepse rregulloria nëse ne do të marrim dispozitën ligjore, ne nuk mund ta fusim rregulloren si dispozitë, se ka ligji, ka dhe një hierarki normative. Tendenca e rregullores është për të komentuar ose për të zbërthyer dispozitën ligjore dhe neni 8 është në zbatim të nenit 2 përkufizime dhe është unë e gjej krejt në rregull. Sa i përket pastaj asaj
tendencës për të vendos dispozitat e kodit procedurës penale në rregullore, kjo më duket, nuk jam suar të vendos epitete, por po them jo korrekte, se nuk duat vendos asnjë epitet shtes ndaj kolegeve të mia deputete. Të marrësh dispozitën e kodit procedurës penale e ta vendosësh në rregullore, minimalisht për në respekt të hierarkisë normative që ekziston sot. Pra, rregulloria është e plot, rregulloria propozohet të miratohet siç është për shkak sepse është miratuar nga një institucion e njëjtë rregullore dhe po punon një komision tjetër paralel, por dhe është i saksuar dhe i detajuar në zbatim të ligjit. Nuk nevojitet asnjë shtesë në mënyrë që ky komision të veprojë shpejt, të kryej procedurat brenda objektivit të caktuar nga ligjvënësi dhe ne duhet operojmë sa më shpejt ta miratojmë të rregullore në mënyrë që të fillojmë me punën. Faleminderit. Kam unë një koment? Po, patjetër, vetëm një koment ju lutem. Unë nuk jam juriste, por besoj që me 9 vite eksperiencë në parlament, i gjykoj që ato që tha zonja Çupi kanë bazë, ka një parim të thjesht në fakt, që ato që i ka ligji nuk ka pse t'i ketë rregulloria. Ashtu siç ato që i ka kushtetuta nuk ka pse t'i ketë rregulloria. Që në thirrje të këtij komisioni, unë thash që ky komision është ngritur dhe funksionon mbi bazën e ligjit komisioneve hetimore, kodit të procedurës penale dhe rregulloris së brendshme. Pra është tërësia e rregullave të cilët ne do t'i drejtohemi. Përkundrazi e lëm fare rregulloren, marrim copy-paste kushtetutën, ligjin dhe vazhdojmë operojmë. Unë besoj që nuk kishte në argumentin e zonjës Shrupi, në gjykimin tim, diçka që shkon të kundër këtyre parimeve. Do t'ja fjallën zonjës Felaj, e ka kërkuar pastaj zoti Kështenja dhe zoti Boqe. Faleminderit dhe njërë zonja kryetare, me qënë se mund përmend emri dyre gjatë referencës. Së pari, juve dhe zonja Çupi kam pasur disponibilitetit tim, që kur është dashur të diskutojmë dhe të bijem dhe akord, unë kam gjetur kohën dhe mënyrën për të ardhur në këtë diskutim. Kështu që më vjen keq që ta vini në dyshim të pjesë të gatishmërisë time, sepse ndoshta kështu tingëlloj. E para, tjetër gjë pastaj nëse nuk kuptohemi apo nuk kuptohemi, sepse detyra jonë ishte që të uleshim dhe të përpiqemi të mbrim një konsensus. Jo domosdoshmërisht, duhet ta mbrinim të gjë. Unë tentova edhe sot dhe në mënyrë shumë të logjikshme. Rregulloria e komisionit, që ne e kemi adoptuar nga një tjetër komision, por që nuk na detyron të asgjë, po thashë edhe njëherë, bën për lehtësi punë, edhe ndje keq që ne në punën e këtij komisioni ti referohemi punës së një komisioni tjetër, a thua se këtu deputetët nuk dinë të lexojnë dhe as nuk dinë të kuptojnë. Më vjen keq, kjo nuk duhet të ndodhë. Ky komision ka këta antarësi të nderuar, ka një kryesi të saktuar, ne kemi përgjegjësi, të drejta dhe detyrimet tona, kështu që ju lutem, për respekt ndaj vetes son, ti eliminojmë referencat, kështu e bëri komisioni tjetër, po kështu na thanë komisioni tjetër e tjera me radhë. Për ne urdhër është ligji, për ne urdhër është kushtetuta, për ne urdhër është kodi procedurës penale. Nëse jemi brenda këtyre, jemi në rregull dhe nuk ka zot tjetër që na komandon në këtë komision. Kështu që ti lëm këto referencat, jo parime profesionalizmi, se këto nuk ekzistojnë askund të shkruara. To janë interpretime personale. Ne është mirë të referohemi gjërave të shkruara. Në qoftë se kjo rregullore komisioni është bërë kështu që ka marrë, po themi, 10 rregulla nga ligji komisioneve hetimore fjalë për fjalë dhe 10 rregulla nga kodi procedurës, unë po themi bëjmë 13 se mendoj që na ndihmon për punën. Në qoftë se ju mendoni që mbas saj fshihet ku dëgjon konspiracioni, fshihet makinacioni, çfarë po bëjmë ne, më vjen keq që mendoni kështu dhe për të mos e çuar më shumë debatin, sepse sinqerisht nuk ja vlen dhe nuk dua fare që kësaj mbledhje t'i japim konotacion tjetër, por them e miratojmë kështu siç është edhe jeni të qetë. Por amane jemi, do të jemi gjithmonë këtu për t'ju kujtuar që në rast që nuk do respektohet një rregull i një ligji më të cilësuar, siç është kushtetuta apo kodi procedurës, sigurisht që ne nuk do rrim dhe të ta bëjmë sikur nuk e shohim këtë, sikur kjo nuk ekziston apo kjo sikur kjo nuk na e pëlqen. U mundova të isha shumë e qetë dhe shpresoj të jem kështu, të kem qenë sa më logjike në atë që ngrita, sepse realisht është logjike. Unë nuk po them asgjë që e perifrazoj unë si të tillë. Po morëm 3 paragraf të tjerë nga ligjet që prap janë objekt i punës sonë, i detyrimeve tona, për të futur dhe për të plotësuar. Qose ju se gjeni me vend, nuk ka nevojë fare që të bëjmë debat. Mbajmë të rregullore që është marrë diku tjetër dhe s'ka asnjë problem për punën fare, nëse ju keni këtë merak, po u apohoj unë këtë.
me cilësinë personale të të qenit zëvendës kryetari të komisionit. Mbajmë atë, por nuk ka asgjë. A kemi ne mundësi të gjykojmë ndryshe, të ofrojmë diçka më të mirë? Unë këto nuk e vë në dyshim për askën, sepse kapacitetet tona natyrisht të punës dhe intelektuale janë të tilla që s'ka pse të vijë në dyshim dhe nuk ka pse t'i referohen askujt tjetër. Për këtë vullnet ju thaj, jo, nuk na pendonte, po mund të përmirësohet më mirë. Do më thënë, nëse e ka bërë dikush diçka, ne mund t'a bëjmë më mirë, po ju them. Pelaj, nuk duhet të ndërpres fare fjallën, vetëm se kemi kufizime kohore. Kjo është propozimi ju në fundit, që të mos vazhdojmë me të debatin, sepse nuk le, miratojmë rregulloren që kemi. Okej, me qënë se kemi dakordsi për rregulloren, mund t'i kërkoj kolegve që nuk është e nevojshme ta vazhdojmë debatin, zoti Gështenja, zoti Boçi, apo doni përsëri që të thoni diçka? Okej. Unë besoj që me qënë se e kaluam këtë ngërç dhe këtë hap, të kalojmë në votim për rregulloren. Duke thënë atë që unë thash që në krye të herës në mbledhjen e parë, që ky komision do të veprojë mbi bazën e ligjit për komisionet hetimore, mbi bazën e kodit procedurës penale dhe mbi bazën e rregullores së brendshme që do miratojmë tani. Atëherë, votojmë në parim për rregulloren e brendshme të komisionit hetimor për kontrollin e ligjshmërisë së veprimeve të organeve publike në procedurat për ndërtimin dhe administrimin e impianteve të trajtimit të mbetjeve urbane. Pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në diskutimin, në votimin nen për nen. Neni 1, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 3, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 4, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 5, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 6, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 7, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 8, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 9, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 10, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 11, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 12, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 13, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 14, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 15, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 16, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 17, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 18, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 19, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 20, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 21, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 22, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 23, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 24, pro, kundër, abstenim, miratohet. Ju falemderit për dakordsinë. Kjo dakordsi shoqëroft majorancën në mbështetje të opozitës dhe në thirrjen e dëshmitarëve planit përfundimtar të hetimit dhe në të gjithë hapat e tjera të këtij komisioni hetimor. I hapim rrugën hetimit të plot në Komisionin Hetimor për kontrollin e ligjshmërisë të veprimeve publike, procedurave për ndërtimin dhe administrimin e impiantit, trajtimit të mbetjeve. Rezervoj të drejtën që me zonjën Felaj të vendosim për mbledhjen e radhës, duke pasur parasysh që dhe kalendari i javës në vijim është i ngarkuar. Po, zonja kryetare, unë besoj që është më mirë që të bëjmë një diskutim të mundshëm për ditën e ardhshme të mbledhjes ardhshme, me qënë se këtu ne jemi të gjithë me agendat të ndryshme edhe të kuptojmë ku përafrojme më shumë dhe cila është mundësia me afrët për që në lejon që të bëjmë mbledhje komisionis. Pse jemi përthuajse në javën që më pas do filloj diskutimin parimin parlamentit budgetit edhe besoj që gjitha komisionin parlamentare janë të ngarkuara përveç aktivitetet tjera që kemi dhe me kështilin e legislacionit. Shu që të mundohemi paktën të dim ku nuk mundohemi të alon fare. A ka mundësi të tentojmë për një mbledhje për të martën ose të mërkurën? Unë për të mërkurën do të isha okej, diskutojmë me kolegët prafërsisht për orën. Pastaj bijem dakord për orën bashkarisht? E mërkura do ishte... Po, dakord. Atëherë parimisht të mërkurën, parimisht edhe diçka për ditën e mërkurë, edhe për rendin e ditës të mbledhjes, me qënë se ne miratuam edhe rregulloren. Ndërkohë nga ana juaj është deklaruar plani paraprake hetimeve, na lejoni dhe ne që në mbledhjen tjetër
të kërkojmë cilat të dhëna duam të mbledhin, sepse realisht është faza kur ne duhet të kërkojmë mbledhjen e të dhënave dhe mandej kjo do të na shërbejë për të ngritur planin e hetimit. Po ti je të qartë që ne në këtë mbledhje bijem dakord që erdhë e rendi ditës të jetë pikërisht kush do të jenë të dhënat që do të kërkohen nga ana jon, basi që ju i keni deklaruar të dhënat tuaja. Edhe nga ana jon do të plotësohet me të dhëna shtesë, njëkohësisht sigur edhe nga ana juaj dhe unë doja të propozoja njëkohësisht dhe diskutimin për dy ekspertë të jashtëm që mund të ketë secili ose specialist siç i quhen legjislacionin që mund të ketë secila nga palët përfaqësuese në këtë komision për ta vendosur si pikë të dytë të rendit të ditës. Shumë faleminderit e deklaroj të mbyllur, falenderoj gjithë kolegët sepse e di ngarkesë.